Dialogu me Serbinë duhet të bazohet tek përmbajtja e marrëveshjes dhe jo ngutja për ta sigluar atë. Kështu shprehet kandidati i vetëvendosjes për kryeministër Albin Kurti në një postim në rrjetin social Facebook, pas pjesëmarrjes në një diskutim të organizuar nga Instituti i njohur ndërkombëtar Wilson Center me bazë në SBA. Sipas tij, presidenti nuk duhet të ketë rol në proces, ashtu siç ka ndodhur në të kaluarën. Farse, dialogu duhet të jetë një proces i cili bazohet në përmbajtjen e marrëveshjes e jo në ngutin për të arritur atë. Dialogu nuk duhet të ndërtohet mbi harta dhe mbi harta nuk duhet të ketë president rrotull si në të kaluarën. Para kusht për normalizimin e raporteve mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë, duhet të jetë normalizimi vetë vendeve nëpërmjet këtij procesi. Serbia nuk është një vend demokratik. Ajo refuzon të ballafaqohet me të kaluarën. Prandaj ky proces dialogues i ndërmjetësuar nga BE dhe SBA së pari do të duhej të normalizonte Serbin. Kurti përsëriti qëndrimin e tij se zgjedhjet e 14 shkurtit do të jenë një referendum që do t'u mundsojë qytetarëve të zgjedhin mes konjunkturave të vjetra dhe politikanëve të epokës së re, siç u shpreh.